Me Alesje nuk shama shumë se shok e shoqe. Kime pati? Kjo që ka përpiti, kjo është veç një shpikje jote. Jo, se shpikje. Nuk është as pak shpikje. Nuk është as pak shpikje. Ose ju dy keni bo, jeni të bolojnë, atë të nkohën të folë në telefon. Të nkohën të folë në telefon. Pa, këmë folë edhe me ty në telefon, njëtë. Sikur me Alesje. A ti folë edhe ti me Kriston? Nuk e këmë ditë që e këmë bo gjelozan? O, nuk e këmë ditë onë të që ki pas telefonata me Alesja. As Alesja nuk këmë ka të regu që po bisedon me ty në telefon. Pa nuk e me pasur. Më falë? Telefonata nuk e me pasur. Në orë ca me mesajë, kemi folë, nuk ka të kytërsie. E që do të të Alesja kjo? Njëtë. Zhvillohet ndryshe dhe me mesajë zhvillohet ndryshe. Qa do thot e njëjta gjë po pra? Ti thua një biset si e, a i thot non stop në telefon. Dani, ndaj një mandin kushtot njërë. Kemi folur me kjera më ka pytur si e dhe ka vazhdu biseta, e kupton? Nuk kemi folur... Nuk kontakt shumë me njërë. Nuk kemi folur për diqka, po jo ndo një gjë që... Astrid, sot Rusia. Çfarë po ndodh? E tha Astriti, jo Rusia. Duke sa ato biseda i ke pasur ti Rusia. E tha Astriti, jo Rusia, Alesja. Unë po të ofem ty. Ju lutem vajzat të mbarojnë për bankën dhe më pas do ta kemi diskutimin të gjithë bashkë në studio. Astrid, në këtë situatë çfarë ke për të thënë Rushës? Unë duhet të thënë Rushës se për mu është pëlqimi jam dhe do vazhdoj të jetë pëlqimi jam. Dhe më thonë, s'ko ka fokusi, vetëm pëlqimi. Edhe fokusi, me pëlqim është edhe fokusi. A thashtë në nëjë moment, a o dërzovë në nëjë moment, a thashtë që ti mos se egzistona? A thashtë nëjë moment? Kur thashtë? Ta më në puna, unë këtu dhe jem. Si do shkoj rrugtimi jonë, si me ty, si me Alesjan, unë do bëj matë mirë. Ti, po deshte me jek dorë, ti mund është më athonë. Lufta të tash. Unë s'ka me luftu. Një moshkull që më hinë mes shoqëri stame, unë nuk luftaj. Edhe një shoqë që unë thotë mu shoqë edhe më silët këtë mënyrë, e fletë këtë mënyrë, ajo shoqë nuk është për mu. Edhe e kam cej nga fillimi që unë kur nuk kam pas shoqë, se s'kam pas nevoj, ki kam pas mutrat e mija, po ti u bane si shoqëja ime, sa që t'kam përkëroqeve, vetëm pak se kam përkëroqeve, se t'kam përkëroqeve, gjdo pik të fundit, gjdo pik të fundit kam përkëroqeve, edhe ti e sil në këtë mënyrë, kam thënë që kjo gjallë në përqenë, bravo Alesja, të kam thënë për Astridin, do ishte një situatë tjetër në qëfë se unë dhe kisha mbajtë për qimin shëftas, momentin që unë të shprejmë që kjo tjallë në përqenë, unë nuk e shuaj fundin që marita, që se ti do të është viktime këtu që shoqa ime, ma futi, e të gjallë në përqenë, të të përqenë, të të lutëm që shëqenë, po rifra, viktimin në shpirë, për që jam të bërë viktimin? Nuk kemë së shënjesh në shëshëri, sepse unë për të gjallë, jemi në një program, rushe dashur, më gjëtë pak, jemi në një program që do njojmë djetë, dhe ta përqeni njëti djallë më zemër, qa problemi ka, unë të kam thënë, Astridin përqenë, qa problemi ka këtu? Se quan ti futje nga shëqëria, shoqa me thonëza me gjëra. Ti e, në nuk i kena shëqëri. Ti e ajo që thea, pëllqimi djallë të shoqë. Ti e ajo që thea që nuk kena mundona për një mashkull, edhe ti sot erdhe asë në përshëndete, asë një gjatë se ku e di, one ju dy se qa kini fojnë në basi ka maruar e puta, se qa kini shkru. Jo, jo, ato gjërë mas e ke bërtime a stritë një, unë se përdani mua bejtë dhe situata shumë tryshe këtu. Erda dhe po se s'po e kuptoja, thash, Rushe, si shprije ti ishë, unë s'kam treguar gjë t'u shepërgjen Astriti, sepse the një gjë si kur unë po t'afu se jam prapra krave, edhe erda për t'u shjaruar dhe ti t'u i njëru, po prit pa ku shepi që po i njëru më do të dashur, unë t'vit t'u e si njëri, si marrën që kush për fillon t'u e shmitësi, po jo, se nuk është drejtë, normal se nuk është drejtë fare, apo jeni mësu jo shoh që ta keni ni. Kemi shoqe dhe ta kini një person, ashtu jo, ashtu nuk jemi ne. Jo, po si nga troj se po e thu, këtë pozit këra ti, jo, jo, këtë pozit këra ti e dashur Alesja, këtë pozit këra ti, atër mos e për dashuria, dashuria, mos bëj afrimite me goca, kur ti je një person që ke arë për të bërë përqimet e tua. Të ndirë keqë, se të vinë ndirë keqë me goce dashur. E ka parë rushe që s'ka shënë situatë mirë, njësoj se ka parë dhe imi afruar. Më zemër, ne të situatë arru që zemë nga të ka qenë absolutisht e njëjtë. Po jo, më zemër,
Për rria ty mbaje. Ka kemi kryuar që shri, nuk kam marrë, do të thoshtë të qenë që një dashër, është diçka tjetër, po më thoshtë këtu të viktimizoj e ti. Ti e e që viktimizoj të dasë me. Viktimizojnë fare, unë po thëmë vërtetër. Lënë bështetje edhe pasaj, ha, se më ra mirë më këtu edhe hajtë se. Shkon bukur. Në këto kushte ju ftet ulin në kundërtuaja për ta shpërndar diskutimin edhe me opinionistët. Duket sikur pesha më e madhe në fakt bie tek Astriti edhe rrushja po themi i kërkon llogari Astritit për gjithë situatën. Unë e shoh totalisht ndryshe situatën. Shoh Astritin që është në një trekëndësh. Mundohet me krahët e brishta do thoja unë. Nga njëra anë kemi një vajzë që është e dashuruar me një objekt me këtë kutin magjike që na filmon ne, se mua ashtu më dukesh, dhe nga ana tjetër është rrushja që është e lënduar. Dhe kam përshtypjen rrushja me këtë reagimin është ose nga situata që është ende shumë e shpejtë me Erionin dhe çdo gjë e shikon me syrin kritik. Laureta nuk më pëlqen që ndërhyn, sepse rrushja më ndërhyn e dashur sepse do mendimin tim edhe si i shoh, dhe çdo sa ne kam pasur te pjesa e rrushja. Ndaj edhe mua më krijove këtë ide. Më shumë folet ti se rrushja. Ndaj unë e shoh kështu. Tani, nëse Astriti vërtet ka pëlqimin për njërin nga vajzat, që duhet ndoshta ta gjej rrugën, është zotësia jote të forcosh njërin nga këto krahët, po thoja unë, të ti trekënd sekundatash. Rrushe, ty vetë çfarë të nervozon në këtë situatë, sepse ti nuk e parë asnjë takim mes të dyve, ti nuk është se ke parë një pëlqim shumë të fortë, apo që të ndjesh rrezik për këtë marrëdhënie, ka qenë vetëm një takim 4 minutësh që ti pe në studio, pse ka qenë nervozuar? Po bora thjesht i kam dyshime të Astriti, se Astriti më duket edhe që ka vetëm për vëmendje, për asnjë gjë tjetër. Edhe ndiem shumë keq nga ana jam që ja kum dha atë afrimitet. Se nuk i prisja deri këtë se si më ka kuptoj. Nuk e prita deri këtë pikë që ti ma kthen në këtë mënyrë. Unë ta ktheva, se çka të ktheva.